Kryeministri Edi Rama është vlerësuar në New York me çmimin e solidaritetit nga organizata Vital Voices Global. Ky çmim ju dorëzua nga ish sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton e si motivacion ka vendimin për të strehuar afganët pas marrjes së pushtetit nga talebanët. Clinton vlerësoi kontributin e Shqipërisë dhe kryeministrit Edi Rama. Në një kohë kur në mbar globin të drejtat dhe siguria grave janë në momente të vështira, angazhimi i kryeministrit Rama për të çuar përpara mirëqenien, mundësitë në Shqipëri dhe për afganët e të tjerët duhet të na frymëzoj të gjithëve për të vepruar. Kur e mora në telefon kryeministrin për ta falendëruar për këtë angazhim të jashtëzakonshëm, ai u përgjigj shumë natyrshëm. Po çfarë tjetër duhej të kishim bërë? Më dukej sikur dëgjoja denin të më thoshte, pse ç'duhet të bëjmë tjetër përveçse t'i paguajmë njerëzit në mënyrë të barabartë? Kryeministri Rama kuptoi thuajse instinktivisht sa e rëndësishme ishte të shtrinte dorën e të thoshte po. Do doja të kishte më shumë udhëheqës të kësaj lloj qasjeje. Tani mjaft udhëheqës ndërkombëtar nuk ishin të gatshëm të bënin shumë. Edhe kur ju kërkua, e gjithnjë në rastin që u përgjigjën pozitivisht, angazhimet që morën ishin shumë të vogla. Kryeministri Rama, i cili në ceremoni shoqërohej nga bashkëshortja e tij Linda Rama dhe djalit tyre i vogël Zaho, Çmimin, ja dedikoi bujarisë shqiptare. Përpara se të mbërrinte sekretarja Clinton, hija që e ndjek pas, hije e fortë e bukur me qera fjala, Huma Abedin më takoi dhe më tha: "Ti je hero." Sigurisht të vjen mirë të dëgjosh fjalë të tilla nga një grua aq e mrekullueshme, por unë nuk jam hero. Nuk është kurfar heroizmi të mos u kthesh kurrizin njerëzve që rrezikojnë të vdesin. E me që po flasim për heroin, dua të vë diskutimin në kornizën e duhur, duke ju thënë se heroin të ishin të tjerë. Heroin ishin shqiptarët që kishin gjithçka për të humbur gjatë luftës së dytë botërore dhe shpëtuan hebrejt, duke e bërë Shqipërinë vendin e vetëm në Evropë që kishte më shumë hebrej në fund të luftës së dytë botërore. Kryeministri tha se Shqipëria mendon dhe përpiqet të jap kontribut si antar i NATO-s. Shqipëria, tha ai, është vend i vogël e nuk mund të ndryshoj fatet e asnjë lufte, por ama mund të jap kontribut kur bëhet fjalë për të shpëtuar njerëz.